Po kur je I pastër, krejt në të shka të usë mujtë me të bo kurgjo. A kur ti eshe krymt, ti ke hangër, hudër, erat, vjen. E do shumë I vrejnë hudër, ja? E kum do është programin e ti. Po pa kris lufta, kjo nuk e endo. A te kjo në budollë kjo publi që janë 51%? Se atëherë nuk ka posë që tërë parti. Që kjo kun lëtë kjo, a keti në kun lëtë kjo. Të një kjo për dy kjo e aleon, që e këtë dullën ma vërë. Keti në. Të ardhë, kërë bëjnë këtë, të prishtë, të më mas interesit, dullë një parti tjetër me 15 vetë, e bëjnë këtë protesta e demonstrante shka bëstë. Edhe keshin me to. Po keshin. Që shka po bëni, që shka po bëni, unë e më dollën vetë vëndu si qatër. Thash, nuk o kjo lëdëkyja Ibrahim Rëgoz. Nuk o. A kjo do shumë Ibrahim Rëgoz, ja? E kum do është programin e ti. Ajo ko njeri me trunë, me kryve. Për kur ka orë kryetori I Kroacijës, këtu që kënë përshtim, me siqë, I mrabi. Kure ka vetë, dikushaj gazetore që abon, tha, a o konë ma mirë, tha që këna hin ljuhë që tash, tha e pasin 92 në ju. 93 në kur kënë zagre. Me pasin, tha ju me neve, këshibove të vrosin. E kush e shtyni ato? E shtyni, e shtyni, e shtyni, të këtiri, ti ke kështu me 14.000 viktima. A 8.000 e në mytë për një orë në bëstë. Do në menqëria ti, ajo konë njëri poqës. I poqës, ju I luftës. Po pa kris lufta, kjo nuk e endo. Pse vendosë nuk bo me edhe të vendosën? Pse mire kishë. Mire kishë. Pse kretë shka ka thonë ajë, kërë ka bon protestat, kretë së di ka ndorë. E kanë pëllu, ja, po kësë akonë me kë, kë akonë me shkije, kë është me rusije, kë... E më nuk kanë leonë gjëmë për pajthonë. Po kur je I pasër, kretë në të shka të usë mujtë me të bëkur gjëtë. A kur ti eshe krymë, ti ke hangër, hudër, erat, vjen. Sulem... A te kënë budollë këj publi që janë 51%? Nuk kënë budollë atë. Po fort mirë, po fort mirë, po kjo nuk leme me në gjuhë. E ta është një frike komune. Ja është da në kuf që trahtë në kësi hë, kom me trahtu Amerika me Evropë. Se ti s'kishë dhe, ti nuk je I go, ti nuk mund është me litu më Sërbi. Po, pele me sëmë raj. Pro me në gëjshë në një, në 4 javë të ashme, Të e kjo është e më është me luftën, në Kosovë dhe në Bosnë. Edha I hu ishtë.